mbi 28 milion lek për rehabilitimin e rrugës së dëshmorëve. Ky është investimi më i fundit që po kryhet nga Bashkia e Durrësit. Bëhet fjalë për segmentin nga kryqëzimi me rrugën Mujor Qynaku deri te stacioni i trenit. Ndërkohë që periferia e qytetit vazhdon të përballet me përmbytje sa herë që ka rreshje. Mjaftojnë pak minuta shi për të bërë të pakalueshme rrugët, por edhe trotuaret. Ndërsa prania e ujit bëhet shpesh pengesë për familjet që banojnë në këto zona. Nga ana tjetër, segmentet kryesore rrugore në qytet bllokohen duke krijuar kaos dhe trafik për orë të tëra. Por megjithatë, duket se Bashkia e Qytetit Bregdetar ka zgjedhur të kryejë punime në këtë segment rrugor, të cilat do të zgjasin mbi 2 muaj. Investimet e autoritetit vendor do duhet të jenë në funksion të përmirësimit të jetës së taksapaguesve. Po deri më tani, duket se projektet prej miliona eurosh nuk e kanë zgjidhur, por çuditërisht e kanë thelluar problematikën.